opozitës vetë. Por momentin që bëhesh kryeministër nuk je më kryetar opozite, je kryetar i shtetit. Dhe unë e shoh dhe e lexoj si një mundësi, si një përpjekje për të minimizuar dëmet në të ardhmen. Apo e shtyr me qëllim? Dhe ka edhe një pyetje tjetër këtu asociacion. Vetëm një vogël Lota. Unë nuk tashti asnjë politikan në Kosovë nuk do ta kishte bërë me dëshirë asociacionin. Asnjë. Pra nuk ndahen partitë politike në këtë. Ama për shkak të përgjegjësive që duhet marrin, dhe për shkak të rrethanave, se kjo nuk është çështje dëshire, kjo është pjesë e një procesi në cilin ka kaluar Kosova, e tham dhe më herët, ka kaluar me dhimbje, ka kaluar me kosto, kjo kosto nuk është vetëm e një njeriu, ka qenë e përfaqësuesve të ndryshëm politik, nga partitë të ndryshme politike. Zoti Kurti është e vërtet që ka, e ka demonizuar çështjen e asociacionit ku ka qenë në opozit, në mënyrë tet agresive, në mënyrë të pa precedent, gjë që në fakt nuk e kanë bërë asnjë nga partitë tjera politike, që dje kanë qenë në qeveri dhe sot janë në opozit. Nuk e kanë reciprokuar këtë sjellje Zotit Kurtit në opozit sot, ndërkohë që ai është në qeveri. Pra janë treguar shumë të matura, shumë të përgjegjshme dhe ne duhet ta vlerësojmë këtë gjë. Sa ka patur mundësi Zoti Kurti të qëndroj atij qëndrimit të prerë që ka mbajtur diku, është qartësisht në pozita të tilla që nuk i qëndron dot gërm për gërm, siç pretendonte, sepse të tilla janë rrethanat, jo rrethanat e Zotit Kurti, rrethanat e Kosovës. Rethanat në rajon, rethanat ndërkombëtare. Këto nuk i kanë dorë as Kurti, as politikanët të tjerë në Kosovë, as Shqipëria, këto janë zhvillime që janë për te nesh. Ajo çfarë është e rëndësishme është që çdo kryeministër të vendos një tull në atë murin e madh, që do të ndërtojë shtetin e pavarur të Kosovës që të jetë funksional për të gjithë qytetarët e vet. E thashë më herët, në Kosovë, brenda Kosovës, opozita atje ka të gjithë të drejtën të kërkojë deri në një Zotit Kurti llogari për premtimet e veta të pambajtura, apo për trajtimin e kësaj çështjeje në mënyrë të pa jo reale dikur në opozit dhe tashmë e shikon se si ndryshon gjërat dhe çfarë përgjegjësi duhet marrë. Por kjo nuk duhet na zhvendosin ne nga realizmi që duhet kemi për këtë çështje, pra për çështjen e asociacionit, e cila do tjetë në truhezën e bisedimeve, mënyra se si do të shfaqet ajo, si që shfaq, ose si që tentuar të shfaqe vitin e kaluar, si kusht i pa negociushëm që fillon të me të dhe pastaj të diskutojmë gjërat e tjera, apo si një rezultante finale që do të finalizoj njohjen e Kosovës nga Serbia dhe dhënin një statusit të veçantë serbe të Kosovës në mënyrë që të bashketojnë bashkë me shqiptarët, të pandjerë të kërcënuar, kjo është çështja. Dhe duket se Zoti Kurti i këshilluar apo jo, i shtyrë nga rrethanat apo jo, pak rëndësi ka, ka ndjekur një rrugë të ekspozimit të qëllimeve të Serbisë, që Kosova të mos jetë funksionale dhe të mos lejoj një jetë funksionale të serbëve të Kosovës. Çështja e dinarit, çështja e targave, çështjet e tjera që kanë ngritur, të pasaportave, të kartave të identitetit, nuk janë çështje thelbësore etike. Ama tregojnë hap pas hapi se çfarë ndodh në fund fundit me serbët e Kosovës. Pra këta njerëz jetojnë aty, ama nuk përdorin targat e Kosovës për të futur në Kosovë. Nuk përdorin euron siç e përdorin të gjithë të tjerët në Kosovë. Pse? Sepse nuk i lejon Serbia. Se cili është aktori i shqetësuar këtu? Është Serbia aktori i shqetësuar. Ne patëm presidenti Vučić, i cili mbajti dhe një qëndrim të gjatë në media në Serbi, dhe që e shikon të këtë lëvizje të qeverisë Kosovës dhe të bankës qëndrore Kosovës, si një kërcënim të drejt për drejt për serbët e Kosovës. Pse? Nuk e kemi parë këtë shqetësim të na lind nga qytetarë që jetojnë atje, dhe për të gjitha elementet e tjerë. Dhe ky është ekspozimi që Kurti dhe Kosova në tërsi, sepse dhe aktorët e tjerë politik janë të përfshirë në këtë përpjekje në mënyrat e tyre të ndryshme, që i bëjnë Vučićit për qëllimet e tij finale. Dhe në fund fundit ne duhet na duhet të kemi nxjerrë një mësim nga ajo që ndodhi me Putinin në Rusi. Ai fliste pak njerëz e dëgjonin, ose ata që i dëgjonin nuk e besonin që Putini do të shkonte në një luftë. Ama lufta ndodhi. Një të ngjë kemi me Vučić. Ai po flet,
pak njerëz duan ta dëgjojnë, dhe ata që dëgjojnë thon përsëri që shikoj se ai nuk do guxojë të shkojë në luftë. Ama në mësimin e kemi nxjerr. Dhe duhet jemi të përgatitur për këto lloj skenarësh, për ato që na kërcënojnë, se për skenarët kur çdo gjë shkon vaj, s'ka nevojë të kujdesesh. Okej, Molliçaj, doje të futesh?